A e beson ti këtë gjë? E pyet Krishti Martën. E përmes Martës na pyet edhe ne. Përballë humjeve tona e përballë dhimbjeve tona, a besojmë te Krishti i gjallë? Aty ku përmend gjërat na duken shumë më të mëdha se ne, e kur gjithçka duket sikur na tejkalon, a besojmë në Krishtin e gjallë? Atje kur ballafaqohemi me vdekjet, me humjet, me mospraninë realet personit fizik që përmend e kena dasht ma shumë se vetë vetën, a besojmë në Krishtin e gjallë? Tanë pytja e të krishtianit lidhet një këtu, qëndron një këtu. Ti, a beson në Krishtin e gjallë të vërtet? A beson në atë fatë si të Krishtit që ka mu realizu në ty një ditë? A e beson këtë gjallë? Për nërëshen, kjo se si beson, atjerë nuk jetu i besu vetë Krishtit, nuk di cilin Krishtit u besu.